الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على تمان يكملان نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين. ذات الله سبحانه وتعالى القرآن وقال ربكم ادعوني استجب لكم. ذات يوي قبر ثيدي ذا كثن لوتموني اتيون ذبرنوي لوتيت. إذا اشتطت الله ماث جل وعلا آية تيتر وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Dhe kur të pyesin robërit për mua, tregoj atyre sonje mafër. I përgjijem lutjes të lutësit kur ai më lutet. Tregoj atyre se unë jam afër. La ilaha illallah. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë pe ditë vjo dha sahabëve irbu ala anfusikum fa innakum la tad'una asamman wala ghaiba innama tad'una samian qariba. Qetësohuni se ju nuk jeni duke lutur dikënd i cili është i verbër apo i cili është i humbur, nuk ekziston, por ju e lutnin dëgjuesin dhe të afërmin subhanahu wa ta'ala. Po ju vëllezër, Allahu subhanahu wa ta'ala është afër me robërit e tij bujar, është afër me robërit e tij bamirës. Mirë pa ka kush që ngen durët tek Allahu subhanahu wa ta'ala e që ta lutën për hallet e veta dhe hallet e familjarëve, e të kujshive, e të qytetit, e të të mbar umetit. Të ndëror vëllezër, umeti islam, umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kalon sot në disa ngjarje trishtuese që e qajnë, që e shtin të luton zemra para se të luton syri. Mirë për fatkeqësia se ne jemi preokupu me këto telefona edhe i shpërndajmë lajmet e atyre njërzve se qka jenë duke pa dhe se qka është duke ju ndodh, dhe pak ndoshta dhe njëri pej nesh qohet në një pjesë të natës, apo midis ezanit edhe i kametit, apo në seçde dhe i lutet Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu të ngritën nga umeti këtë bela të madhe që i karan. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha jalla wa ala la yaghdab idha lam yas'alhu al-'abd, aw kama qal, me të vërtet Allahu hidhërohet kur robërit nuk e lusin atë. Pra më e paktë se Allah është i hidhëruar me ne që ne nuk i lutemi atij subhanahu wa ta'ala e që të ndihmon umetin. E tjetra thot pejgamberi alaihi salatu wassalam, lejse shejun ekramu ala Allah subhanahu wa ta'ala min dua, nuk ka gjë më fisnike tek Allah subhanahu wa ta'ala se lutja dhe duaja. Bile mbi të gjithë këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se duaja është kajmaku i adhurimit dhe ibadetit dhe i përuljes para madhërisë Allahut. Thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ed-du'a'u mukhul ibadah, duaja lutja është, apo ed-du'a huwa al-ibada, duaja është pikërisht adhurimi dhe ibadeti ndaj Zotit subhanahu wa ta'ala. O ju vëllezni, vallahi shumë ngjarje dhe histori që ka kalu kjo umet i madh, umet i islam, kanë fituar atë ditë kur kanë fituar me lutje dhe dua dhe përulje ndaj Allahut azza wa jall. Tregon Ebu Bekri radhiyallahu anhu, thot kur u nisën për në luftën e Bedrit, thot atë natë në zuri gjumi të gjithë dhe një pjesë të natës u qova dhe e pash Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i kishte ra i zari dhe ma petku që i kishte në trupin e ti, duke ngjit duart lartë dhe duke thënë, ja Rab, nasra kelledhi wa attena, o Allah, fitore të cina e ke premtu, o Allah, fitore të cina e ke premtu. Dhe i tha se i thash, ja Rasulullah, lehtësuja vetës tanë. Tha, o Ebu Bekër, me të vërtet merë Gjibrili dhe me përgëzoj se do të fiton kjo ushtri, ushtri musliman. E njarje dhe rastet atjera, por gjithashtu dhe në jetën e përdiqme, fillimin e ditës e ka pas me lutje, përfundimin e saj e ka pas me lutje, ot, ot i robi Allahut, basi që falesh, mos u qome të shpejt nga vendi falesh, për që i durët edhe lutje Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, me të vërtet Allahu është hajjum, kerim, i turpshëm, bujar. A i turpërohet kur dikush i ngritën duar të ka i dhe thot, o Zot, e Allahut ja këtë mbosh. Në hadithin tjetër thot, udu'u Allahu wa antum muqinuna bil ijaba,
lutjen e Allahut dhe ju jeni duke qenë të bindur se Allah dhe pranon lutjen. Lutju be Allahut Azzawajal, se ndoshta një lutje e jotja Allahu Subhanahu Teala e dëgjon mbi shtat qije, pastaj e ndihmon hallin dhe gjendjen e umetit islam. Me lejnë Allahu Subhanahu Teala do të vazhdim edhe në fjalimin tjetër për vlerën e lutjes, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu sallam ala nabina.